Bashkia e Malishit po punon për sistemimin e rjetit të kanalizimeve të ujrave të përdorura në fshatin Vloçisht. Ndërhyrja që po kryet në lagjen e re do të ndikoj drejt për drejt në kushtet e jetesës për banorët e këtij fshati, të cilët shprehen të kënaqur për këtë investim, pasi sipas tyre prej vitesh kjo situatë ka sill problematika të shumta. Shumë probleme kemi patur. Me gropën nuk i dilet të mbetet uj brenda, do pastruar, do ber. Tash i rregullohet. Shumë mirë, imi të kënaqë. Me urat e zeza kemi patu shumë probleme. Ashi, me këtë mundësi që në po bën bashkia, po në bën shumë punë të madhe, për të hullua urat e zeza, se ne rrinim për si përfaqe, ka që vitë, kemi vojtur. Projekti për sistemimin e rjetit të kanalizimeve të ujrave të përdorura është një bashkëfinancim i Bashkisë Malishë dhe Fondit Shqiptar të Zhvillimit.